E, horoskopin ditor, pa unë burko, e vazhdojmë me shenjën e parë, dashi. Në dashuri do t'jeni energjik dhe gjatë kësaj dite do t'arini të bëni një list me gjëra që doni të bëni me njeri unë e zemrës, edhe në punë do t'ket të zhvidhime pozitive. Demi, ju duhet të reguloni disa gjëra të mbetura pezull, ka diçka që në dashuri nuk shkon si që duhet, sa i takon punës, yjet do t'jenë në anën tuaj. Do të keni mundësi që të mbydhni një biznes me rëndësi dhe të kapni fluturimthi një rast. Binjakët, në dashuri do të jeni mjaft të favorizuar dhe sfera sentimentale paraqitet mjaft pozitive, edhe sa i takon punës, nuk mund të ankoheni pasi idetë e mira nuk do të mungojnë. Gaforja, çiftet që duan të ndërtojnë diçka të bukur dhe të qëndrueshme, mund ta bëjnë pasi situata në dashuri është mjaft pozitive. Sa i përket punës do t'jeni optimist, edhe nëse nuk do t'arini një marveshje, keni dëshirë për ndryshim dhe ndoshta mund t'jenë duke e bërë diçka të tillë. Luani, hëna është në shenjën tuaj dhe dashuria është mjaft e favorizuar, ndaj përfitoni. Situata paraqitet të jetë pozitive, edhe sa i takon punës do t'keni mundësi që të projektoni diçka të re. Virgjëresha, hëna rikthehet sërish në shenjën tuaj dhe dashuria do të njohë përmirësim. Sa i takon punës, keni kaluar një periudhë të vështirë dhe tani ndiheni të pavendosur. Nuk e dini ende nëse duhet të pranoni një propozim apo të nisni një projekt të ri. Peshorja, nëse jeni vetëm, nuk do e keni të lehtë që ta lini veten të lirë në sferën sentimentale. Javët e kaluara kanë qenë të mbushura me nervozizëm dhe dyshim. Ndërsa në punë do të jeni të vendosur dhe nuk do të bëni gjëra që nuk ju pëlqejnë. Kujdes, duhet treguar me shpenzimet. Akrepi, hëna dhe Venusi do të kenë ndikim të kundërt, ndaj e Marta nuk do të jetë shumë e lehtë në dashuri. Edhe në punë mund të përbadheni me momente tensioni. Shigjetari, në dashuri pavarësisht problemeve të vogla, hëna do të jetë në shenjën tuaj. Edhe sa i takon punës, mund të rini të qetë pasi mundësit e reja nuk do të mungojnë. Britsjapi, kjo ditë do të jetë mjaft pozitive për dashurin, ku do të keni mundësi që të merrni një përgjigje. Edhe në punë duhet të ndiheni pozitiv, pasi shumë shpejt do të keni mundësi të rinisni. Ujori, hëna do të ketë ndikim të kundër duke ju krijuar probleme. Disa lidhje nuk do të ju funksionojnë më. Sa i takon punës, nëse po mendoni për një ndryshim, ruani qetësinë dhe bëni kujdes. Dhe shenja e fundit, peshqit, në dashuri do të keni mundësi të rinisni. Kush nuk besonte tek ndjenja, tashmë do e rigjej besimin, veç bëni kujdes. Në punë do të keni mundësi që të nisni një projekt të ri me afrimin e tetorit.